E vranë, me kë ishte në makinë shoferi Xhafajt, versioni tronditës. Ditën e sotme në orët e para të mëngjesit në makinën e Gardës së Republikës është gjendur pa jetë trupi i shkëlzen qordhjas, shoferi i ministrit Fatmir Xhafaj. Ndërkohë që policia deklaroi zyrtarisht se 31 vjeçari ka vrarë veten, ish kryeministri Sali Berisha vazhdon të thotë se ai është vrarë. Por jo vetëm kaq, sipas Berishës në makinë ka ndodhur krimi. 31 vjeçari ka qenë i shoqëruar. Postimi Berishës. Shoferi i familjes mafioze Xhafaj u vra në makinën VIP. Ai ishte para ekzekutimit me një person tjetër, eventualisht xhelatin e tij. Lexoni mesazhin e gardistit digjital. Përshëndetje doktor, shoferi i familjes Xhafaj shkëlzen qordhja është ekzekutuar tek makina VIP dhe këtu thuhet e sigurt se ai ka qenë i shoqëruar nga një person tjetër. Sapo të kemi të dhëna për personin e dytë, do t'ju njoftoj.